Pas paralajmërimit të Veliajt për heqje të licencës, të rriqet Unioni i Transportit të gjithë autobuzët shihen në punë. Paralajmërimi i kryetarit të Bashkisë të Tiranës, Erjon Veliaj, ndaj Unionit të Transportit Publik se do të përballen me heqje të licencës nëse reduktojnë shërbimet e ofruara, ka sjell efekt. Kështu të gjitha linjat e autobuzve urban në kryeqytet janë në funksion të plot dhe numri autobuzve nuk është ulur. Nga verifikimet në teren rezulton se oraret dhe numri autobuzve që operojnë për shërbimet e transportit në Tiran ka qenë sikurse ditët e tjera, duke mos patur vonesa për qytetarët. Më herët gjatë ditës së djeshme Velia i cilësoi Unionin e Shoqatës së Transportit Publik një pabesi ndaj qytetarëve të Tiranës, sidomos në një periudhë me temperatura mjaft të larta. Ai deklaroi se qëndrimi ndaj cili do linje që do të vendos të ul shërbimin do të jetë i ashpër deri në heqjen e licencës. Sot kemi pasur një ultimatum të padrejtë dhe të pandershëm nga të gjitha shoqatat e transportit publik të Tiranës. Kur dikush të vendos një ultimatum në temperaturë 40 gradë, sigurisht që mund t'i përgjigjesh vetëm në një mënyrë. Premtimi im është: kush nuk del sot në punë do të humbas automatikisht licencën. Më rezulton se deri në këtë orë kanë dalë të gjithë në punë, por ftesa ime është që në 2023-in kjo nuk është mënyra për të ecur përpara. Nuk ecet përpara me ultimatume, jo të paktën me këtë kryetar bashkie dhe me këtë bashki të Tiranës. Nuk bëhet kjo pabesi. Në një fundjavë me Skorikut dhe Gushtit nuk bëhet në një qytet që në fakt është i vetmi që subvencionon transportin publik, që paguan edhe për studentët që udhëtojnë falas, që i ka kompensuar edhe naftën edhe karburantin operatorve, deklaroi Veliaj, teksa shtoi gjithashtu se së shpejti do të vihet në funksion linja publike transportit të kryeqytetas.